shimmy a, shimmy a, shimmy a. Rikthehemi në këtë blok të dytë, dihet shumë mirë që në Shqipëri, një në dy lokale janë në bastë sportive dhe pjesa më e madhe me shpive shqiptare kalon kohën në loto. Një loto të tillë, sigurisht edhe asinim edhe sot në apartamentin 2XL. Tojma Albanon dhe Visiani, e di që ka ngelora tek Sonila, e di. Albanon, ke marrë një kredim dhe ke luatur 10 ndeshje, të cilat i ke të sigurta. Me kredi. Po po, me kredi, me kredi. Që nga çiksi bizozi ky karakteri. Deri tani ke fituar dhe je pranë fitores. Ndeshja e fundit po shkon ashtu siç duhet deri në një moment të caktuar. Ka marr kredi 10.000 euro vëlla. Po pse budallaja që 10.000 euro kredi. Jo, po si mora për investime do si do. I mora, kam vënë gjeta 8 neshe të sigurta vëlla. Kam vjetë 8 neshe të sigurta, të betojmë për kokë të fëmijëve që si kam bërë akoma. Të 8 të sigurta, pa? Dhe i vura 10.000 euro, dhe fitoj 400 ca mijë euro, vla. Sa ke ngel pa kap të shi? 400 ca mijë euro, kam kap 8 neshe, më nga ngel dhe një. Po bravo, po ku që ne, lene gjë kolateral shumë për këtë kredit? Po vura, po donin ata, donin kolateral ata. Po qa leti? Mi dash makinën. Po, ku ke makinë ti më plakë? Si s'pas kemi makinë, më jenë të reziti, po ke makinë. Sa i modhe, jo më jo, kemi, se unë kam. Po pra, po kemi pra, si s'pas kam, po kemi mërva, ta shi, më boko, ne, lale, sigur jemi një ofësot, ne kemi qënë të torë që një femi. Dhe gjo, plus që makinën aty e kemë, nuk ka kam vënë penga, aty e kemë makinën. Po makinë e kujtë ki vënë, se unë kam, ti s'ke, e kuptat. Tënden, mo, tënden. Tënden, mo. Ore ti që ke budalati, mo. Po pëse t'kujtë vja unë, mo. Po pëse... S'ke që bënë si Niki Minaj, mor, mor, qa kërë. Po pëse makinën ti, mor, plak, si mund t'jesh ka... Ua, të rabello! Lënë makinën ti, me pësysh makinën ti, mor, mor, Ore, më falni se kemi, kesh putin familjar, dhe gjokë. Makinën e ke poshtë pallatit, ignorant. Zdonin makinën kolateral ata, letrat e makinës zdonin. Letrat i çova unë. Po mirë, ç'a trapin të bëj pa letra, ola po... Së bësh pa letra, zdo luash peskaç, do bësh gjiro me makinë. A inshallah e ka plak të skedit. Dhe gjomua këtu tashi, na ka ngell vetëm Barcelona plak. Me kë e ka? Me Levanten. Po, fito Levante. E kam vënë një si fito Levante, amur të ngërgoja mutë, fito Barcelona. E fito me Levante. A, sa se te fiton Levantja. Aman të lukë. Ku e vure? Te skerdje kam vënë. Shko, ta shi mere qik telefon, të lutem vaj, se nuk dorojdoj, se disham bërë kam pirë shuqet susa. Mere pjote si është. Mere pjote si është. Visian shpëtuam, visian nga fukara dhëku. 400.000 euro dha. Do blejmë shpi unë, makin unë, gjëra. Po unë, Do blesh mor dhe ti qa të duash, biskota, vu, do mbushesh. Shumë i dashur, alo. Po s'ker disi e plak, mirë? Aman, se nuk e shok, do të shë. Po flas telefon, qa të shok? Qa sot? Hamo, filloj ndeshja. Ha, filloj sot. Qa kam mërë? Jo, kam arru të qelësin tu. Ha, e pushove zëmë. Po, mirë. Sash. E, mirë, më regullë, vetëm njofto për gjithë gjithë. Ha! Sa i natë më vjenë, more. Qa, more? Po pse më burë? A, doje cundi, jo, ka lind gotë. Kje më kërë, më fjetë Barcelonën, kërë mëmë. Pritë për Barcelonën. Pritë më burë se më ashu... E, 34. Gol, bravo, gol për Barcelonën. Gol! O, zotë, ku besoj, o, zotë, ka maske t'dilë. Kam një shufë të kjo. Jo, se kam fënë, i shoku im, i shoku. Ik pyrës, se këse me levantë, a fe, bërja jo. Qalë mos ilde 0-0. Alo, Lazi! Ku je, vla? E di që se kam hapë telefonin 3 muaj, e di po. Po, nuk e digjoja. Po, 3 muaj nuk e digjoja, 3 muaj. Gjithse si, kur të duash, mas dite, hajde të marrë, lek të shiraz, vla, do japë 900.000 lek shiraz. E, 100.000 lek i ke nga unë. Meri të shosh dhe ti 2 ditë bardha, more Lazi! Që më nëzive jetën. Mos, mor plak. Barazoj me korne plak. Op, me kokë. Ose mos me se të marrë vetë më vonë, Lazi. Të marrë vetë më vonë, Lazi. Po. Dy me një plashe. Lazi, dhe gjo. Me qaj ha pizën, të si edhe i pizë lajtë. Të si e lekë i shiraz dhe pizën. Mirë, hajde, pacim! Gëzojmë plak se i shoku i pra është... Rof, me si poj, skarën si marim dhe. Skarën si, nuk në... Rof, në thuj, që të kesh plak? Homi shpirtim! Alo!
Ku jemi zemra? Alo. Edhe 3 minuta shtesa. 3 minuta pa vle. Ça bën di si kalove? Pjesa parë. Am dëgjon. Zemra më dëgjon. O zemra. Alo. Më dëgjon, shumë mirë, dëgjoj. Jo shpirtin tënd. Do më çohesh tash çik. Do më bësh çik ashtu si ti di vetë ti. Tamtes. Si ajo pantera, pantera te kënga. E do mosha të kam zhikun dhe të rafi që i këzëm rao të lytë, se sot do shpërthej leku letër, se sot do derdhe në lumejnë, diamantë, zgjera, është nuk di, se si jam i më në poezi. Keni kapi këtë dit me pak fjallë shpira. Gretë që i këzoni, nuk e të gjoj. E dikim për darkë në gjeve, në event mirë shu, në i plab, në gjoj gjo, në i hotel të bëj shpirë, jo të këshu me tufa të rna filash. Greja volumit. Ti i shofa ty, po sa shu si kampano njerë, se qaka. Nuk të gjoj, plak, folë! Barëzim! Që thumër, plak? Barazoj plak, levantja. Levantua. Levantua. Zemër, po të gjitha këto plane qëndrojnë. Qëndrojnë në shpisi qëndrojnë. Vetëm se ti bëjmë të shtunën tjetër. Po së mundem këtë javë shpirt, jam me ato ditë se mija, zhubim të rinë kotë. E për të rinë kotë puqi puqi në dritare. Mirë, zemër, mirë. Barazoj Levantja? Barazoj? Po mba se vdesin si qytet, inshallah. Dek që u shofshin jo, të vetëm Levantja, po u shofshin dhe këta që marrin dokumenta makinash, u shofshin bashkë me Levantin, u shofshin. Po pse të bashkë shuhet ta? Po shta që shpejtë? Kushana ta qënër që marrin dokumenta makine, se shok të vërtet marrin dokumenta makine dhe kapin skedinën e ta shpërblen 5 fish në regull, d'akord? Hap, tak. Ha. I'm sorry. Ngrejët qik volumin plak. Tre me dy! Me si! Jepi! Marë gruan telefon. Rovës. Shë shgruaj. Rovës. Alo. Zemër! Je i madhë. Shpirti im, shoqja jetës time, kemi tre fëmijë bashkë. Dëgjo, qov, merë takat më të bukra, fustanet më të bukra, roba, tualete, qake, gjitha, regulloj në valigjën më të shtrejnë. Po, se do veshtë rizë dy ditë nga mama jote, se do i kishim me shokë, kam qikë. Po. Në regull, do veshtë mama jote, moj, do kënaqës, t'jabë dhe unë lekë të dini mama për drejtë, t'jabë 20.000 lekë. Mi shpirt. Të vdesu për të dua shumë dhe shpinë do regulojmë, do blemi shpinë të rejtë, do gjimë fare nga qëtë besira të shkemi, e do bëjmë namin që të hëngësha bytësën o Leo Messi, o mbreti botës. Po tak, ha? Si, kush goditi, mo? Kush goditi, mo? Pirus, vajna, o bë Levantja, e kse u trejë. Pa i ka shtriju një vdisni aty, thuaj, tashin? Jo, Levantja, desh i thynë këmën Messi, thot. I thynë këmën Messi, tata, po i thynë komplet si fshaton. Zemër. Ha, bravo. Që thullu më plak? Makina ime më rëken. Që makina jote për shpia ime, i sasa do ve nga vjera. Barazoj më plak. E mora vesh i barazoj nga qurat e tua. Po si mu të qash halin e makines tënde spurdhjake. Kur u kësa i sasa do blen shpi. E diti që e kam ungruan. E kam si tartaruge ninja. Të fut nga do piru në tresh në grik për gënjeve. O plak, ke arrujt detajt vogël. Kilon telefonin hapi, mori veshë. Alo, zemër. E, po bim prova, këtu dhe dy kësleja. Po, është si skeç. Hajde, pacim. Të pusë të dua. Po. Shumë. Ti e për, tu unë jam dhe përush jotë. Po, miku im, po luftojmë. Që ta gjasë me përbëjmë. Po, jemi prova, zemë. Po, i që i brekët, mërë mizorë. Julit shpirdesh, juli brekët. Po, qa thumor. Shpejt, tani, ose do t'i shpirdesh. Ishi brekët prap, thuj mërë burqarë. Ishi prap brekët mërë qenë. Qik të i veshë, zë mërë pacim. Gol! Bala! Fitua, plak! Pse s'gëzon? A bërë gol Barcelona? Po, mërë vla. Nuk fitoj më se e bëjt tërës. Ne, Nuk festoj se e bërtes. Saka? Kam dhe një telefonatë fundit për të bërë. Saka? Prit. Kam dhe një telefonatë fundit për të bërë. Prit. Kam dhe një telefonatë fundit për të bërë. Alo, drejtor, përshëndetje. Mirë si jeni. Po, Albano Bogdan, dëgjo, kësha dy fjallë për të thënë. Të kam bërë mutin mu në punë.
Nuk di më. Do e lasë streamin do bëjmë boja gji. 10. Asë mi intereson fare. A të bëjmë 10. Të përfiton bashkëra. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yeah! Fitoj. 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 Baroj, baroj. Baroj. Shikoj në live score, ka mbaruar apo jo? Shker do, shikoj live score, pak se ka pakire. Lirim, tregoj Albano, që përdo më shumë së shtu. Barde, ka zbarë. Hëvla. Plago, sa... O më plak. Zbardi, vla, zbardi. Zbardi. Barcelona, fitoj. Zbardi më plak, po... E, sa... Sa merdi keq për ty, më, për zotën, unë. Si keq një kapëm? Kap e lesht. Për qa? Për e kështë e vë niks, o, budala. Olci, na dërgoj një dy nga ato me kamshik. Gjuna. Kemi shokun ton tu që i ka ndodhi fatkesi. Na shiti makinën. Ju po përtis një shumë. Alo. Alo. Drejtor. Albano i shkret jam. I tërheq pas ato që thash. Po, po, s'është problem, mundi bësh ç'të duash, mamas time. Zbrazu, më shaj sa të duash. Kjo jetë kështu paska qenë për mua. Mirë, faleminderit, drejtor. Ja, do mu bëke si një farë babaj në një farë mënyre, s'ka problem. Dhe baba dhe kunatë, s'njaftoheshe. Albano, i sekundë se... Kjo di na juli, kjo që i ka imja, mo. Dala! What the kjo! What the kjo! What the kjo!